Për të gjithë ato që janë beqare, të vetmuara dhe nuk e kanë partnerët pranë, një arush në madhësinë një mashkulli është gjithçka që ju nevojitet. Arushi për pellushi, loving bear puffy, me madhësi të njeriut, ofron mbështetje emocionale dhe përkëdhelje për të gjithë ata që kanë nevojë. Ky arush gjigant që kushton $160 është ide e kompanisë bullgare Puffy Bear. Në përshkrimin e arushit thuhet: një produkt shumë personal i shpikur nga një grua e zakonshme që ka frikë të mbetet vetëm. Arushi është 170 cm i gjatë dhe zëvendëson nevojën për prani fizike. Mund të mbështeteni në të pasi arushi peshon vetëm 3.2 kg, thuhet në përshkrimin e arushit. Puffy Bear shpjegoi pse ata vendosën të krijonin arushin në madhësinë e njerëzit. Ne femrat shpesh jemi vetëm për arsye të ndryshme. Ndonjëherë është një zgjidhje personale ose fat i keq, por ne të gjithë kemi nevojë për praninë e dikujt apo për një përqafim, veçanërisht natën para se të bijem në gjumë ose në divanin para televizorit. Kjo është arsyeja pse arushi Puffy është bërë me një formë dhe madhësi njerëzore për të zëvendësuar sa më shumë mungesën e pranisë fizike, kur duhet të përqafohemi ose të mbështetemi te dikush. Puffy ofron mbështetje emocionale, rehati dhe paqe, si dhe përqafime pafund. Ai gjithashtu mund të përshtatet me formën individuale të trupit të çdo personi. Ai nuk gërhet, nuk ankohet apo zemërohet si njerëzit, thuhet më tej në përshkrim. Kompania thos se arushi vjen i zhveshur dhe ju e zgjidhni vetë se si doni ta vishni.